Shkelqen Skënderbeo kondur luftotarit, duket se pas kësaj fitore 3-0, kampionët bindin për gjithë shka dhe për më shumë ndihë dora e tranjerit i Lirdaja, atje ku edhe vetë futbolistët janë më të motivuar. Lo e Skënderbeo ka qërë në redhë 60 minuta me mira që shparë në këtë sezon futbolistik dhe kjo të bënd të thuash me plotgoj rikëthe e Skënderbeo. Korqarët kanë komanduar që në fillim të ndeshjes, por momenti i goli do të vinte në minutën e 25, kur pas një shërbimin nga sali, muzaka me një rëshqitet e lektë godet topi në rjetë. Por momente spektakulare vazhdojnë, do tjetë më pas Latifi që të regon vlerat individuale me një gjuatje jashtë të zone, dhe në poshtet për herë të dytë por tjeri ruqi. Me këtë rezultat, mbyllet pjesa e parë. Ka një këthes lojë nga luftetari, e veçanta e këti ekipi ishte faktis e ka shumë hapër në fush dhe ka gudzuar edhe pse përbalë kish këtë kundushtar shumë të forës i Skënderbeo. Minuta e 75, rezervon një euro gol dhe është radas, a i që le pa fjal të gjithë, 32 metra larkë portës, kjo goditje që vetëm rritë andal topin. E 4 tafitore radasi për korqarët në këtë filim të fazës e tretë.